E ka mamanin e tu. Një nga gjërat që jepet pa recetë është dashuria jote. Hajde bëjmë muhabeta. Do bëjmë muhabete. Hajde. Po ka që jote. Po, është podcasti im, babi. Ah. E marrë edhe mami. Kemi janë. Zaj. Zajn? Po. A gjeje. Tjetër? Apin. Tjetër? Gjaku. Gëzuar. Health and Sport Partners prezanton podcastin Pa Recetë, i mundësuar nga Farmaci Sidi, Vichy, La Roche-Posay, Doctor Brown, Carrywell dhe Vitanet. Sot unë kam dhe një të ftuar shumë special dhe shumë të veçantë, sepse është ai që çdo ditë më bën të lumtur, më bën të kthehem me shumë dëshirë në shtëpi dhe gjithmonë më pret me krah hapur tek dera. Ai është Brojs. Brojs, mirë se erdhe Brojs. E të më po së kemi shumë si e zaj, po kemi shumë si e zaj, zaj e adje, nuk kemi shumë dhe gjava e tjeva, në qapë. Mirë tani, unë do të bëj një pyetje ty tani. Ti vete në çerdhe? Vete te çerdhja? Po. Kënaqesh aty te çerdhja ti? Po, po nuk e kemi shumë. Nuk e keni shumë jo. kohë atje te çerdhja. Se ti kemi tani... shumë vota, po. Kemi dy vota, kemi shumë. Po, po neve nuk kemi shumë. Po neve kemi shumë dhe nuk kemi shumë. E, po tani, kush janë ata shokët edhe shoqet e çerdhes atje te, te klasa jote? Kë ke xhan ti atje? E, Zaj. Zaj? Po. Po tjetër? A gjeje. Tjetër? Apin. Tjetër? Gjaku. U, i paske të gjithë shokët ti atje. Po. Luani atje ju? Po. Me çfarë lojrash luani atje babi? Po, unë e më kemi shumë e lojë një lojë. E keni shumë lojë, nuk keni një lojë. Kemi lojë një lojë e, e vozim, e jep teta vota neve. Ja jep teta lojrat që luani. Po, ty të pëlqejnë më shumë makinat tani apo dinozauri? Jo, po, teta, po, teta tyta. Ty të pëlqejnë më shumë makinat apo dinozauri tani? Makina. Makinat. Po. Ti vajte pe dhe atë garën me makinat dje? Të pëlqeu ajo gara me makina? Hmm? Të pëlqeu shumë? Bëre dhe foton atje. Ishte shumë e bukur. Po, kemi, e, daj kemi shumë, edhe, e, kemi daj gjemën edhe luhtë. Shiko, uh, mua ti më ke bërë shumë të lumtur. Jo, kjo është abet. Po kjo është muhabet, pra, se ne po bëjmë Hajde, muhabet. bëjmë abeta. Do bëjmë muhabet tani. Hajde. Tani, kush e do më shumë mamin unë apo ti? Mhm. Kush e do më shumë unë apo ti? Po, Mamin kush e do më shumë? ajo nuk kemi shumë. Nuk e kemi kështu. Jo, Kemi muhabet tjetër tani. po. Po çfarë muhabeti kemi? Abet nuk kemi shumë, e, dhe ti nuk kemi. Ë, makinën e ke nxjerr? Jo, Akoma? jo. Po pse s'e ke nxjerr makinën e kuqe ti? Nuk kemi gjë. Dhe në daj kemi gjë në box. Tani ti aty te shtëpia unë të kam parë që gatuan me mamin. Jo Çe do e bëj ju ti ta e kërëm shikë. Si? Ti ta e kërëm shikë. E bëj e bëj unë bumë. Ja do ta do ta parkoj unë. Që të, apo ta bësh ta parkosh ti. Jo, jo. Jo, akoje qik, akoje si unë, unë, jo mami, kërë qik, aja kena kuqe, e saj e bë, e bë, edhe bën vum vum. Bën vum vum aja. Po. Kur e parkon ti? Unë, unë antoj, koj, e kokimi, pes, atje, veç rotë, veç rotë. Vetëm me rrota që bën Po. që Edhe, rreth e rrotull. po, veç rotë. Edhe, e shaj, zhyte vata kinga, a kuqe edhe, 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 hiu! Jo shumë e maje. Shumë e madhe. A, a, a dhe e bëj atë atë kuqe të të. Po që më kënaqe shumë ma që erdhe këtu te podcasti ti. E po ka si shumë jazi, po në ne kemi shumë që kaq. Është vërtet. Kemi edhe një gjë tjetër ne. Si tham ne që të ushqehemi shëndetshëm, ç'a ha ti për mëngjes? Ç'a ha për mëngjes për mëngjes ti? Po i shute, Supë tjetër? po Tjetër ç'a ha për mëngjes? zeje, zeje, Tjetër? zeje, Bizele. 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 po. Aha, tjetër? Po kemi, kemi, kemi du gjalla, Ç'a ke dy gjëra ti? po kemi pet, pet, Le mos e ngacmate, mos e ngacmate babi. në jem supë. Se duke shumë bukur kështu që këtu. Jo, jo që kanas, Të rënë që kanash. pa, Këtu. jo pak, Këtu. Jam okay këtu. jo, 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 jo te, Ta rregulloj dhe unë këtë, ta le anash. po, Kështu, po. si ty. Ja e kam që Je shumë në rregull, mendoj që është shumë okay. petja, sopta, ja tu. Je, Dhe pasaj në opet, je veshur shumë bukur sot, jemi veshur të dy me këmish sot. Hej. E broj. hej, Je veshur shumë bukur sot. hej, a do e bëjmë babet pet, Bëj muhabet. E mirë, është mirë aty babi, është mirë aty ku është. Mirë. Tani, të mbarojmë çik këtë muhabetin. pet, pet, Është në rregull ajo mama, mos e lëviz. Mbrojs. Le ti pi. Bravo, e shikon që i për hajde, nuk kemi shushi, E se s'kemi shumë kohë, ë? jo, Duhet ta mbarojmë shpejt e shpejt tani. Tani, unë do të bëj disa pyetje, ti do më përgjigjesh. Mirë? Ëm do luajmë çik me Omerin tani kur ti ikim të shtëpia? Po. Ke xhan Omerin? po, E Do shumë ti? Edhe ai të do shumë Omerin. Ta marrim me vete te plazhi? Po. Po mirë, tani ditën e diel, çka ke qejf të bësh ti me babin? po, e bëjmë një gjë, Bëjmë një gjellë. po, Tjetër, do gatuajmë bashkë pra. po, Do bëjmë mish? po, Hm? Si e do mishin ashtu siç ta gatuan babi? do bëj, e, sh- e kuqu, up, Të skuqur. Po, e bëj e kuqe, do, do më shi arej, ej, Dhe ta marrim me të shtëpia Erin ave. Omerin, që të gatuajmë atje. Mirë, kam mish, ka mish. Ka bler mami mish. Mirë. kam mishi, ej, E, po ti këndoje bukur dje. Që kush ishte? Qas. Kjo është një gotë. Është gotë për të është filxhan, më fal. Është filxhan për të pirë ujë. Dhe ka dhe logon e podcastit që quhet Podcast pa recetë. Mirë. Mirë, të pëlqen? Po ti këndoje bukur. Baba që kjo, e, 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 baba që nuk kemi jo e, e, e baba që, Tani do më thoshe një muhabet, mo çfarë do më thosh ti muhabetin? mo? e, më bëjmë një betito, Hë, çfarë muhabeti do të bëjmë tani? e, hajde, hajde, E, e diti që unë nuk kënaqja atë kur luajtu me top të dy. e tëtë, Po, ra. U kënaqesh? Po, unë kam sunë që kam mamani e tu, Më të ka marrë malli për mua. po, Po dhe mua më ka marrë malli shumë për të. dhe tu, Po, shumë. Edhe mua shumë. Madje unë do të marr prap me vete kur të ikim te Saranda. Do vish me mua? Po do i. Vetëm ne të dy. Mm -hmm. Pa mamin. Do më pa bi babi. Pa, pa mamin do ikësh ti. E ma i mami. Do ikim të dy si çuna? A, do ikim e çuna. Ah, okay. Do, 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 do rim pak, një. Mos mërzitet mami. Mërzit. Jo, mua, mua më pëlqen që të ikni të dy si çuna jo. Pëlqen shumë. Pa, kemi janë. Oh, zemër, mami. E zemër. Ça është e? Zemër. Kush ta ka mësuar atë zemra? Dhe zemën. Po tjetër si bëhet zemra? Rasë. Si? Edhe unë të dua shumë. Tani mua më ka marrë malli për dy gjëra. Një që të vëmë të luajmë me top atje te fusha ku ishim të dy, dhe tjetër të bëjmë një vrap nga liqeni, se unë jam shëndoshur shumë. Ti më bëj stërvitje mua. Mirë, okej, do ju. Do vish ti? Po. Do bëjmë stërvitje të dy me babin. Po. Do e bëjmë amin. Ni. Tani? E, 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 bodi. Po, ora. Hajde. Ja, e pita e bëj e, te, a, a betin? Marrim këtu muhabetin edhe do të vëmë pastaj të, të Po. bëjmë stërvitje. Mami, do e ikim me bodi. Mirë. Okej. E marrë edhe mami? Do ta marrim mamin. Po. E marrim mamin. E Po, do marrë edhe këtë. Faleminderit. Kam Mirë. zemër. Ë, Do e marrë. po. Tjetër gjë pastaj do ikim të bëjmë një piknik? Po, e, jo. Kë do marrim te pikniku na? O, e po ka se së rësën. Të pëlqen podcasti ti? Po. Hë? Ku është shumë... Po ku është madh? E, është i madh, kjo është dom e madhe këtu. Kush... Kush pas po ka se jotë? Po, është podcasti im, babi. Ah, Të pëlqen këtu ty? po. Podcasti quhet podcasti pa recetë. E di pse quhet pa recetë? Mm. Sepse shumicën e gjërave në jetë ne e marrim pa recetë, babi. Para... Jo, para qëtë... Jo, pa qëtë e, shumë i shumë e, se e beti. Po, pra. Dhe Ky ishte kemi muhabeti. shumë... Së, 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 e, e, bashkë. Ky ishte muhabeti. Edhe e di pse? Se për shembull, një nga gjërat që jepet pa recetë është dashuria jote. Jo, E, është vërtet dashuria jote që na ke dhënë Tina. jo, jo, Nuk ka recetë kjo dashuri. Edhe, edhe shumë, së, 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 e, e, E di sa i lumtur jam unë? Ma, jo, jo, është shumë, E di sa i lumtur jam E unë? ke po? parë? Kam, Atë, kam u ba. atë, Kam u shpirt. zar. E ke Kë? parë? Ka. Zar. Dinozaurin. Jo, zar, e ke parë? Zajin. Po, Po. e ka parë zar. Kam parë atje te çerdhja, më duket. Mos është ai që rini të dy kur dilni, kur të vinë të merr mami ose babi ty. Jo, ishte zari, Hm? ishte zar. Mirë tani, se duhet ta mbyllim. Çfarë do t'i thuash babit? Do të ta Po, mbyllim tani. ishte zar, e ke parë, nuk kemi shumë, edhe kemi shumë, Edhe mami dhe babi të duan shumë. Edhe kemi, nuk kemi Të thras pak mami këtu, do vinë pak mami këtu. Edhe voda Do t'i thuash diçka mamit? Hajde pak këtu ti mami. Hajde pak këtu ti mua. Çfarë do na thuash ne të dyve ti tani? Që të t'i thuash mamit e babit i brojës? Jo ik. Hajde. I, e më flasim pas. Flasim bashkë. Nuk e do mami? Çuna. Po, hajde, ik. Ti kja ti. Mirë babi, tani do të Pasaj ti. Pasaj mami. Mi shpirt, do ta mbyllim tani. Thuaj babit të, të dua shumë. Du, dua si edhe unë kam më shumë si. Unë të kam shumë xhan. Të dua shumë. Ja. A, mja bon. Tani mbaron, kaq ishte? Kaq ishte. Të kam zemër. Do të këndojmë edhe këngën e të ikim. Jo, jo, do ikim asi. Të ndek. Po asi. Si? E gëzuar me Pa Recetë me babin. Gëzuar. Të duash. Hajde që këtu te babi tani dhe të ikim. Hajde. Hajde, Brejs. Shpejt te babi. Takojmë çik si çuna në këtë. Hajde. Ha? Çfarë do shkruash një? Më thuaj një çfarë do shkruash? Babi. Babi. Po. Si do ta shkruash babi? Që, e, bashkë e mamin e mua. Do ta shkruajmë që ke qenë këtu ti bashkë me mamin edhe me me ty. Po edhe Erise. Mirë, ta shkruajmë të dy me babi. Jo, jo, ti, jo, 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 Do ta bësh vetëm këtu në fund. Hajde. Ja. Bravo! Bravo! Bravo!